Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot kisha përkujton Shën Antonin Abat. O hy më eja në ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O dhe mshuri e nderueshme e shpëtimtarit, që dëshiron njerëzit i kushtohen Atit, shpirt që më shenjtë të mrekullueshme të ndryshme zemrave u prin. Që më limf të ndën i bën të marrin jetën, nga hyi i vërtet. Ti do të japësh zhdendur ndërta muguj të rinj, hirin e dashurisë ate, o Krisht. Ti i thëre të thirrur vrapojnë të shkathët, mohojnë çdo gjë, veç ty të lakmojnë për pris, në shtegun mbretëror të kryqit, vetëm ty të kërkojnë deri te Ati. Kështu ai shet qiellori ndezur flak, me tër fuqit më i dashuri u ngjit për ty. Edhe lakmoi të kap të lartësitë e gëzueshme të virtyteve. Lavdi Atit të lartit dhe ty o Princ Krisht, flakës së shejtë e barabart lavdia, ati që jep të vogla të mira me zemër të madhe, 100 fish t'i jepni. Amen. Antifona e parë. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës për të përsjatur fjalët e tua, o Zot. Psalmi 119, pjesa 19 e psalmit. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Me gjithë zemër të thëras, o Zot, më dëgjo dhe do t'i mbaj urdhërimet e tua, klitha drejteje dhe më shpëto që t'i ruaj dëshmitë e tua. Para agimit zgjohem e të thëras në ndim, shpresoj në fjalën tënde. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës për të përsjatur fjalët të tua. Ma dëgjo zërin sipas mëshirës sate, o Zot, e bëj të jetoj sipas gjyqit tënd. U afruan ata që më salvojnë dije keqas, janë larg nga ligji yt. Por ti, o Zot, je afër. Besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Që moti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës për të përsjatur fjalët e tua, o Zot. Antifona e dytë. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai më shpëtoi. Kënga marrë nga libri i Daljes, kapitulli 15, him fitoreje për kalimin e detit të kuq. Leti këndojmë Zotit sepse mrekullisht nga dhënjeu. Kal e kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime. Ai veç ai më shpëtoi. Ai është hyji im, atë lavdëroj. Është hyji Atit tim, atë e lartësoj. Zotin askush se mund. Jahve emrin e ka. Qere ushtri të faraonit. Në det i plandosi. Me frymën e felgrimit të ujërat u bashkuan, pendu bën valet shkumuese. Thelsit u ngurën në fundin e detit. Thoshte armiku. I sulën pas, do ta zë, do ta ndaj pren. Shpirti do të më ngopët. Do të vringëlloj shpatën, dora ime do t'i vras. I fryve detit e deti i mbuloj. U zhduken si plumbi në ujërat e përfrigueshme. Kush është si ti ndër Zota, o Zot? Kush është si ti i madhërueshëm në shenjtëri? I tmerrshëm dhe i lavdishëm, Që bën mrekulli? ti shtrive dorën. Toka i përpiu. Hiri yt e përcolli këtë popull që ti e shpërbleve. I prin me fuqinë tënde, në banesën tënde të shenjtë, Do ta shtish dhe do ta mbjellësh. në malin e trashëgimit tënd, në banesën tënde të përhershme. Që ti vete përgatite, o Zot. Shenjtërore, o Zot, me duar të tua të përftuara, Zoti do të sundoj. për gjithmonë e mot të jetës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai më shpëtoi. Antifona e tretë. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha. Psalmi 117. Grishje për ta lavdëruar Zotin për dashurinë e tij.
Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha, madhërojeni së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikëria e Zotit qëndron për në mshim. Lavdjatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha. Leximi i shkurtër, krahasojmë letrën drejtuar Romakëve, kapitulli 12, rreshtat 1 dhe 2. Po ju përbej me mëshirën e hyjit, o vëllezër. Ta kushtoni trupin tuaj flitë të gjallë, të shenjtë e të pëlqyeshme hyjit, por si kultin tuaj shpirtëror. Mos ju përshtatni parimeve të shekullit, por shndrojeni e ripërtrijeni mendjen tuaj, në mënyrë që ta dalloni vullnetin e hyjit, çka është i mirë, çka i pëlqen atij, çka është e përsosur. Përgjigja e shkurtër. Zemra e shenjtërve në ligjin e Zotit. Zemra e shenjtërve në ligjin e Zotit. E drejtë dhe e sigurt është ecja e tyre. Në ligjin e Zotit. Lavdjatit e birit e shpirtit shenjtë. Zemra e shenjtërve në ligjin e Zotit. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Çdo njeri që bën vullnetin e atit tim është për mua vëlla, motër dhe nën, thot Zoti. Kënga e Zakarisi pas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithëve atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimit që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na bëjë të mundshme e tij shërbim pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profet i të tejet lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur rrugët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, në sajë të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj ne pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes. Lavdjatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Çdo njeri që bën vullnetin e atit tim, është për mua vëlla, motër dhe nën, thot Zoti. Lutjet e besimtarve, të bashkuar në liturgjinë e lavdit, ta thërasim Krishtin Zot, që të na ndihmojë të shërbejmë në shenjtëri e drejtësi për çdo ditë të jetës sonë. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Ti u sprovove në çdo gjë për t'u bërë ngjashëm me ne, në çdo gjë përpos në mëkat. O Zot Jezus, ki mëshirë për popullin tënd. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Ti i thëre të gjithë në dashuri të përsosur. O Zot Jezus, shëntroje popullin tënd. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Ti deshe që nxënësit e tu të jenë kripa e tokës dhe drita e botës. O Zot Jezus, shndrite popullin tënd. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Ti erdhe jo për të qenë shërbyer, por për të shërbyer. O Zot Jezus, na mëso të shërbejmë ne vëllezërit tanë. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Ti je shkëlqimi i lavdisë së atit dhe vula e qenjes së tij. O Zot Jezus, bëj që në fund të jetës të mund të kundrojmë fytyrën tënde së bashku me shenjtërit e tu. Shëntroje popullin tënd, o Zot. Aty yn që je në qiell, u shenjtrofte emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj, tia dhe hirin Shën Antonit Abat, të shërbej në shkreti me një jetë heroike, bëj që me ndërmjetësinë e tij të dim t'i bie mohit vetvetes, e të duam ty përmbi gjithçka, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqe edhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.